Aktorja polake Anna Nehrebeska merr në Tiranë urdhrin e infrashë i art. Presidenti Bujar Nishani e nderon Nehrebeskën për interpretimin në filmin Kolonel Bunker të Kujtim Çashkut, ku portreti i saj përfaqëson një fat kolektiv të grave të huaja në regjimin diktatorial. Ashtu sikur se kemi qejf që shumë shpesh artistët tonë nëpër botë vlerësohen dhe nderohen me çmime nga të tjerët, pse jo ne mos të arrijmë të çmojmë me titull të lartë sikurse është urdhri na infrashërit. E ardhur nga Varshava, Nehrebeska vlerësoi kontekstin e këtij nderimi që presidenca shqiptare e bën në kuadër të 25 vjetorit të fillimit të transformimeve demokratike në vendin tonë. Dhe të demonstratave studentore, të cilat i shohim dhe në veprën e Kujtim Çashkut. Të mbajmë mend që liria është diçka që duhet ruajtur me çdo çmim dhe respektuar. Anna Nehrebeska është artiste me karrierë të artë në Poloni, sa dhe bashkëtare e forcës opozitare në vendin e saj.